Kujtim Gjuzi. Faleminderit zonja nënkryetare, shkëlqesi ministër I Brendshëm zoti Çuçi. Ishe mrekullisht mirë duke punuar tek Ministria e Bujqësisë, por nuk e di pse vajte dhe të marrësh gurin e Sizifit, edhe ti marrësh të gjithë mëkatet e maxhorancës 8 vjeçare mbi supet tua. Unë po e deklaroj votën time hapur fare kundër projektligjit për arsye se ne kemi këtu 9 minoritete, minoranca gjuhësore. Në fakt, ne na kanë coptuar, na kanë lënë kaq sa jemi. Po shqyrë që aleanca jonë dhe ne që punuam të ishim antarë të NATO-s, e lirojë Kosovën dhe ne jemi më të lirë, bashkojmë me Zotin Adriatik dhe shqetësimin e tij edhe të kolegut Papa në lidhje me shqiptarët në trojet e veta etnike në rajon, që nuk janë pak 168.000 kilometra, coptuar her pas here. Zoti Ministër, 9 muaj më parë, ku ju nuk ishit Ministri Brendshëm, nëse do më lejosh zonja nënkryetare disa sekonda, faleminderit. Vijoni mos harxo kohën. Faleminderit, faleminderit. 9 muaj më parë ishte një rast tipik I azilantit politik që kërkoi ish ministri I brendshëm ta dërgonte në mënyrë të paligjshme drejt kufirit të gjelbër me Greqinë. Ndërhyrja e fortë, jo vetëm imja, po edhe e disa miqve të tjerë bëri që Esan Bidi të jetë tu, po në fakt, a është I lira I sot, është pyetja ime për ju, zoti ministër. Çfarë ndodh me emigrantët që I kemi marrë në mbrojtje ne, me të drejtën tonë zakonore dhe me ligj dhe të miratuar në parlament, ata që janë në Keraç, ata që janë manz, si është situata aty, ky është shqetësimi. Ti shtojmë këti shqetësimi dhe sa sirian vinë e dalin tashmë edhe në semaforet e Tiranës, si është situata. A mundet do të shërbimi social ta rregulloj këtë punë? Unë e di që ju s'keni përgjegjësi se 6 muaj e pak keni ministri I brendshëm, por kjo pun do seriozitet dhe do të paktën të vinte ky projekt ligj jo me shpejtësinë që erdhi në parlamentin e ri, ku përgjegjësia është më e madhe, ani se partia kombëtare konservatore nuk I njeh zgjedhjet dhe, si që dini, negociatat nuk u hapën. Faleminderit zoti ministër, faleminderit zonja nënkryetare Kuvendit. Faleminderit zoti Gjuzi, mbyllet diskutimin në parim për këtë çështje të rendit ditës. Kalojmë tek çështja tjetër në rendin e ditës, projekt ligji për regjistrimin e organizatave jo fitimprurse. Ky projekt ligj është nismë e Ministrisë së Drejtësisë, ftohet ministri Agjonaj të prezantojë nismën.